Shërbimet e policisë kufitare të portit të Durrësit kanë intensifikuar kontrollet për parandalimin dhe goditjen e krimeve kufitare, bazuar dhe në analizën e riskut në informacionet e siguruara nga inteligjenca policore në bashkëpunim me autoritetet doganore është organizuar dhe finalizuar operacioni policor i koduar fluksi. Në kuadër të këtij operacioni, shërbimet e policisë kufitare në hyrjet të vendit kaluan në vijën e dytë për kontroll më të detajuar autobuzin e linjës Durrës-Bari-Durrës në pronësi të shtetasit me inicialet LN dhe me drejtues shtetasi me inicialet S. Gjatë kontrollit të ushtruar në tavanin e mjetit të kryer duke përdorur metoda bashkohore kontrolli, shërbimet e policisë gjetën dhe sekuestruan në cilësinë e provës materiale 121.680 euro, të cilat këta shtetas tentuan t'i futin në vendin ton pa i deklaruar konform ligjeve. Në vijim të hetimeve procedurale, u arestua shtetasi me inicialet LN 44 vjeç, si dhe ju referua materialet në prokurori për procedim në gjendje të lirë për shtetasin me inicialet S 34 vjeç banues në Durrës. Në drejtimin e prokurorisë vijojnë hetimet për dokumentimin e plot ligjor të këtij rasti.